Çfarë do me thonë shirk? Shirk do me thonë ti bësh Allahut lartësuar shok, ortak. Pra ti shoqërosh ati dikë në diçka që i përket vetëm ati, si që është krijimi, furnizimi, apo adhurimet ndryshme, si që është namazi, frika, lutja, dëshira, etj. Shirku konsiderohet si mëkati më i madh, për disa arsye. Ai që bën shirk, e ka krahasuar Allahun me një prej krijesave të tij, gjë e cila është e padrejtë. Ndaj dhe Allahu i lartësuar thot në Kur'an, shirku është padrejtësia më e madhe. Po ashtu, Allahu i lartësuar nuk e fal atë person që bën shirk dhe vdes pa u penduar. Allahu i lartësuar thot në Kur'an, s'ka dyshim se Allahu nuk e fal atë që i bën shirk atij dhe ja fal kujt të doj çdo gjënah tjetër përveç tij. Allahu i lartësuar ja ka ndaluar hyrje në xhenet atij personi që bën shirk. Ndaj, dhe ai do të jetë përgjithmonë në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruajt. Allahu i lartësuar thot në Kur'an, Allahu ja ka bërë haram xhenetin atij që i bën shok atij. Ndaj dhe vendi i tij i përhershëm pra do të jetë xhehenemi e të padrejtët, nuk ka se kush t'i ndihmoj. Shirku i fshin gjitha punët e mira. Zoti gjithësisë thot në Kur'an, ne të kemi shpallur ty dhe atyre që kanë qenë para teje se nëse do t'i përshkruash shok Allahut, e gjithë puna jote do të hudhet poshtë e do t'jesh prej të humburve. Shirku është gjunahu më i madh. Transmetohet se njëherë Muhamedi alayhi salatu wassalam i pyeti shokët e tij, a doni t'ju tregoj se cilat janë gjunahet më të mëdha? Ata ja kthyen, sigurisht o i dërguari i Allahut. Ai tha, shirku dhe mosbindja ndaj prindërve. Allahu na ruajt nga shirku. Zoti na ruajt prej shirkut.